Në shkollën fillore Ismail Gjomari në fshatin e rasht, procesi edukativ arsimor përshvillojt në mënyrë të regull dhe pa pengesa, deklaroj pëtagogu i shkollës Abdullah Gjaferi. Për dalim nga klasët e lerta, cikli ullet e respektivisht nga klasa e parë dheri në të tretën, do të mbajnë mësi me prezencë fizike, ashtu si dhe në gjysmë vjetorin e parë. Mëteja i po ashtu të se, se gjatë periudës të pushimit, kjo ko është të shfrutozuar për të punuar në shkoll, me qka është bërë renovimi i zyrave të mosimëdhënësve dhe zyrat e drejtorisë të shkollës. Procesi edukativ arsimor në shkollën tonë zhvillohet shumë në mënyrë të regullët, duke pasu prasisht që stafi mësimëdhënës janë të gjithë të diplomuar në lëndët të cilët duhet të mbajnë ligjeratet e tire, apo të mbajnë mësim. Shumica e mësimëdhënësve faktikisht i kemi në mosh shumë të re dhe të gjinisë femërore. Shkolla jonë në mësim të regullt faktikisht thamë se i plotëson kushtet, kurse edhe në kohë të pandemis në, me mësim në larkësi, mendoj që nuk ka munguar mësimëdhënësja tek më, më, mësuesit për arsye se ato disa për e atyre vinë edhe mbajnë nga klasën mësim dhe si që dihet nga klasa e bardër në klasë të treti kemi me prezencë fizike, ku kemi të 5 dhe në 6 klas të cilët u amënsojmë prezencën fizike, ku dhe stafi u theqës janë regullisht në punë prej mëngjesit. Po, gjatë periodës e pushimit, mendoj që drejtoria shkollës ka punuar në këtë drejtim dhe i ka shfridzuar kohën e pushimit, ka bënë mërmetimin e disa lokaleve të e, faktikisht të mësimedhënësve dhe disa zyra të drejtorisë e shkollës.